Miqtë e nderuar, përshëndetje, të thuash rrafsh 10 ditë na ndajnë nga zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, të cilat pritet të shënojnë fillimin përfundimtar të zgjidhjes së krizës politike apo mosdash zoti edhe vazhdimin dhe thellimin e saj. Sikurse kemi paralajmëruar sonte në këtë bashkëbisedim në kuadrin e ciklit të prezantimit të partive politike pjesëmarrëse në zgjedhjet e afërta, mysafiri ynë dhe juaj është zoti Ziadin Sela, kryetar i Lëvizjes për Reforma PDSH. Unë jam Seladin Xhezairi. Zoti Sela, faleminderit dhe mirëseerdhët në mjediset e televizionit art. Faleminderit për ftesën, përshëndetje për gjithë shikuesit tuaj. Le ta çelim këtë bashkëbisedim me një vlerësim tuaj për këto, le të themi, 10 ditë të fushatës, cilat janë vlerësimet e koalicionit që drejtohet për jush. Si do ta kisha vlerësuar këtë fillim fushate? Natyrisht që konkurenca është në jo e drejtë dhe për gjithë njësoj, duke pas parasysh edhe të ligji që ka kufizuar paraqitjen edhe në mediume, por edhe me spote publicitare dhe me gjithë shka opozitën, dhe ka një diskrepancë ndërmjet pohimeve që zgjedhjet e 2014 ishin manipuluara, dhe pastaj vendosja e rregullave në bazë të rezultatit të atyre zgjedhjeve të 2014. Por këto janë çështje të cilët u biseduan në marrëveshjen e Përzhinës, dhe marrëveshja e Përzhinës në asnjë moment, unë jam deklaruar edhe në raste të tjera, nuk kishte qëllimin që të kthehet demokracia realisht dhe të ketë një garë fair dhe korrekte, por kishte rezultoi me mbrojtjen e pozicioneve të këtyre katër subjekteve politike. Dhe tani fjalën e ka populli që këto pozicione t'ua marrë këtyre subjekteve politike në ditën e zgjedhjeve 19 dhjetor, në mënyrë që kur më mos përsëriten të gjërat të cilët i pandë gjatë se periude. Kuptohet që ne si Aleancë për Shqiptarët këtë 10 ditë e kemi shfryzuar dhe kemi pas shumë kontakte me qytetarët, që ndrojë mirë në teren, duke nisë edhe nga konventa partijake. Fatkeqësisht, ajo që qëndron është që edhe në lajmet të cilët i jepen, nuk paraqiten gjithandej aktivitetet që i bën Aleanca për Shqiptarët, por ne kemi të rëndësishme të komunikojmë me popullin. Natyrisht që mediumet mund komunikojnë shumë më mas të gjërë, por ne nuk lodhemi që të shkojmë dhe të komunikojmë dhe të kontaktojmë vetë me popullatën. Kjo është paka shumë ajo që farë ka ndodhë këtë 10 ditë. Shpresoj që 10 ditë që tjetër që vjen tjetë i qetë, pa incidente, pa eksese, sepse në fund fundit zgjedhjet janë për të ofruar zgjidhje, për të sjellë ditë më të mira për çdo qytetar dhe jo për të vështirësuar jetesën e tyre. Për hir të së vërtetës, këtu në mjediset e televizionit të art dhe është qendrimi i redaksisë, edhe pozita, edhe opozita shqiptare, por edhe ajo maqedonase janë të përfaqësuara, marr guximin të them, në mënyrë profesionale, duke respektuar të gjitha normat e asaj që emërtohet si gazetari e mirëfillt. Kjo sa në përket strofova, fola në formë generale, do të thënë për gjitha, do të thënë një përmbledhje me që më pyetët për këtë 10 ditë, dhe unë bëra një përmbledhje dhe nuk apostrofova mediumet të veçanta. Dakord, e përmendët Aleancën Për Shqiptarët. Mund të shpjegoni... Na cilësi jam sot këtu. Mund të shpjegoni për Shqiptarët që në këto momente në ndjekin, cila është oferta e koalicionit prej tri partish, koalicionit prej tri partive shqiptare, kërshi zgjedhjeve të
11 dhjetorit, çfarë ju ofroni shqiptarve në mënyrë që të dielën e as e 11 dhjetorit t'ua japin verdiktin? Vesh për një shtesë për në lidhje me pyetjen e parë dhe pastaj përgjigjem për këtë. Në qofë se e shifni në Tetov, për shemull, ne kemi vesh një billboard atje ku e kam vënduar, ku më kam vënduar mua si Bartës Liste, dhe ajo është vënduar me një pemë që nuk duket as pak, dhe kjo është ajo... Kjo dhe të që e keni pak lek, pak para? Jo, nuk do të thotë, aty naturisht njëve, në fushat, bëjmë një fushat modeste, sepse mendoj që fushata duhet i përshtatet edhe nivelit dhe ekonomik që ka popullata. Dhe ne nuk jemi ndryshe, jemi si ata, rrjedhim prej këti populli, dhe nuk menaxhojmë me milionë, dhe kjo na bën të ndihemi njëtë, si me ata që kërkojmë votën. Por kjo flet për tendencën që kanë komplet një aparatur shtetërore, e cila mundohet që të na fshehë dhe të mos jemi prezent në sytë e opinionit. Kjo do të shihet më 11 dhjetor, le t'i kthehemi pyetjes, oferta e Aliancës Shqiptare. Për t'i informuar, sepse në paraqitjen që e bët, më prezantuat si kryetar i Lëvizjes për Reforma PDSH, e vërtet, unë jam kryetar i Lëvizjes për Reforma PDSH, që në këto zgjedhje kemi bërë një koalicion parazgjedhor, dhe jam një nga kryetarët e atij koalicioni që e kemi titulluar Alianca për Shqiptarët. Kjo aleancë është bërë ndërmjet tre subjekteve politike opozitare, LRPDSH-ja, RDK-ja dhe Uniteti. Cila është oferta të cilën neve i ofrojmë shqiptarve, është barabartësia e tërësishme ndërmjet shqiptarve dhe maqedonasve, shtet binacional, duke respektuar të drejtat e minoriteteve. Ne përcaktohemi për rregullim të vendimarrjes dhe përfundimisht pengohet majorizimi që u bëhet shqiptarve. Kjo nuk është një temë e re që po e hap unë, sepse ka qenë një ndër debatet kryesore që është zhvilluar në kohën kur është sjellë marrëveshja e orit. Atëherë u rregullua me atë që quhet parimi i badenterit ose principi i votimit të dyfisht, që u ideu si mekanizëm që do të pengonte majorizimin e shqiptarëve dhe nga ana tjetër, sot mbas 15 vitesh prej nënshkrimit të marrëveshjes së orit, është më së e qartë që ky mekanizëm vetëm ruajti status quo. Dhe ky mekanizëm vazhdoj të majorizoj shqiptarët pa ndërprerë. Në marrëveshjet e orit, ky mekanizëm është i paraparë që të jetë mekanizëm që do funksionoj në parlament. Çfarë ndodhi? BDI-ja dhe LSDM-ja në atë kohë, këtë mekanizëm e implementuan në pushtet lokal, dhe ky është shkaku që 14 vite, 15 vite mbas marrëveshjes e orit, nuk është ndryshuar asnjëherë në rrugë, në qytetet me shumicë shqiptare, për shembull në Tetov, ose nuk ndryshohet dot një emër shkolle, sepse maqedonasit tani si sillen. Në pushtet qendror sillen si shumicë, ndërsa në pushtet lokal sillen si pakicë. Do të thotë këto sillen ashtu siç është e nevojshme, vetëm për të pamundsuar që edhe në ato vende ku shqiptarët kanë një shumicë, po flasim pushtet lokal, për të sjellë një vendim në të mirë të tyre, këta nëpërmjet këtij mekanizmi të badenterit kanë bllokuar. Dhe prandaj ne duam që të kemi, me që themi shtet binacional, këtë vendimare në mendojmë në përmjet parlamentit dy dhomësh, ku dhoma e lartë e parlamentit do tjetë e përfaqësuar mënyrë të barabartë me deputet shqiptarë dhe Maqedonës. Dhe çdo vendim që sillet në parlamentin në dhomën e ullët, si tani, për ty në fuqi pa tjetër të kalohen në dhomën e lartë parlamentit, ku është konsensus i tërsishëm, pa tjetër cilën me konsensus vendimet, sepse, shembull po e marrë, do të jenë 20 deputet shqiptarë dhe 20 deputet Maqedonës. Dhe në qoftë se cilën vendime atëherë që nuk janë në interes shqiptarëve, do dihet sakt se kush janë ato të cilët i kontribojnë kësaj situate për shqiptarët. E përmendet Tetovën, do njëre nga teleshikuesit tanë do të pyeste përse nuk e përmend një Strugën ku... Jemi në Tetovë. ku mund të flitet edhe për përvojën tuaj, keni ndryshuar emra rrugësh, emra shkollash, apo... Jo, e thashëm, unë e mora vetëm si shembull të tovën, dhe thash gjithë qytetet me shumicë shqiptare, apo duke nisur edhe në Struk, edhe në Dibër, edhe në Kërçov, edhe në Tetov, nuk janë ndryshuar emra dhe rrugëve, pse? Dhe sepse votimin e dyfisht e kanë Maqedonasit. Për shembull, Struga ka 27 këshilltarë,
për cilve 14 janë shqiptarë. Dhe në qovë se votohet propozimi për ndryshimin e emnave të rrugës në votimin e parë, atëherë shqiptarët pa tjetër se do e votojnë, sepse kanë ngele emra për me ishë sistema, koma ka Jugoslavenska Narodna Armi, që është merë, dhe që sharak, apo. Dhe si qka gjithandej, ose janë shkollat me, po s'po them 100%, po 90% zënës shqiptarë dhe nga nga tjetër e mërtimi i shkollës është me një emër slav. Apo. Dhe pastaj për ty në fuqi, ky vendim, atëherë duhet votojnë vetëm këshilltarët Maqedonës, që për Strugën janë 19 këshilltarë. Dhe thot, 6 për atyre duhet votojnë. Ne kemi pas iniciativë, dhe kjo iniciativë ka rënë as nuk duhen të dëgjojnë, është diskutuar në Komisionin për Mardhënjën dhe Mjetëbërsive Etnike, dhe më mirë para pëlqenjë të mbajnë emrat e vjetër të ishë sistemit komunist, se sa të ndryshoj me emrat. Më thonë, bëhet fjalë për një qasi jo serioze, dhe Maqedonasit për ditë nga bëjnë me dije se ata nuk janë për të bashkëtuar me shqiptarë. Dhe një ndër ato elemente ku nga bëjnë me dije se nuk janë për të bashkëtuar me ne, është pikërisht edhe iniciativat për ndryshim të emnave të rrugëve të shkollave në vendet të cilët janë shumicë shqiptare. Atëherë, zoti Sela, nuk e kisha me qëllim keq kur mora shembull Tetovën, por për ta marrë për shembull si qytet me më shumë shqiptar këtu në Maqedoni dhe përsëri është pushtetuta dhe ligji për pushtet lokal, sidomos ligji për pushtet lokal i votuar nga Aliameti dhe MBDI-a me shumicë të dyfisht. Aliameti ka votuar me Badenter në 2004 në kuroshil kjo liq, që pa mundëson që Tetova të frymoj Shqipë edhe në rrugë edhe në shkolla. Besoj por se edhe ju atëherë keni qenë aktor në... 2004, 2004 kam qenë mjek dhe kam punuar në spital privat në Veleshtë. Apo keni aderuar politikisht, në... Politikisht kam qenë antari PDSH-s dhe antari kuvendit të degës të PDSH-s. Dakor, thatë se Maqedonasit nuk e duan këtë për të cilën angazhohen ju. Nuk e duan bashkëtesë, po. Dhe ju, në një atmosferë të tillë, nuk hezitoni të angazhoheni për ndryshim të kushtetutës. Angazhohemi, po. Dhe thoni tre pikat kyçe të kushtetutës së re, sipas jush, do të ishin barabarësie plot juridike e shqiptarve me Maqedonasit, shpallje e Maqedonisë shtet binacional me ndryshimin e preambulës së vendit, ndryshime rëndësore të kushtetutës aktuale ku shqiptarët do t'i gëzojnë të gjitha të drejtat e të tjera e të tjera që shkojnë me këtë. Pyetja konkrete që shtrohet, zoti Sela, është si mendoni se do të arrini këtë kur përballë keni një oponent, një blok tjetër politik etnik i cili nuk e tepron nëse ja them se nuk don t'u avar veshin këtyre kërkesave që për hir të së vërtetës nuk vinë vetëm prej jush. Kur jetohet me një shtëpi dhe s'ka marr veshje, dhe kur tjetri s'don të dëgjoj, bëhet divorc, apo? Dhe zakonisht divorci ne kushton. Ne si aleancë, po zgjidhen problem. Ne si aleancë, unë personalisht kam folur për strategjinë e veprimit politik tonë. Në asnjë moment unë s'kam thënë që ne të fitojmë zgjedhjet dhe do hyjmë qeveri. Jo. Ne duam të fitojmë zgjedhjet dhe të bashkojmë gjithë spektrin politik shqiptar. Pse? Nuk kam hallin se kam qejf tule me Aliun ose me Menduin ose me dikën tjetër. Por du të bashkoj vullnetin politik të shqiptarëve, të cilët do votojnë në 19 dhjetor në një forcë politike të përbashkët. Du të bashkoj gjithë deputetët që përfaqësohen nëpërmjet partive politike shqiptare në parlament. Në mënyrë që pastaj ti pyesi Maqedonasit a duan bashkëtoj me ne as duan. Dhe kjo a duan bashkëtoj me ne ose nuk duan, një ndër ndryshimet që do të bëhen nuk është vetëm ndryshimet kushtetuese. Do të jenë me qindra ligje të cilët duan sjell dhe duan ndryshuar. Një ndër ato ligje do të jetë edhe pikërisht atë problematikë që folëm. Emërtimi i shkollave, i rrugëve, gjithçka. Nuk mund të shkojë kjo në pafundësi. Një ndër ato ligje do të jetë ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Nuk mundën Tetov, që është 80% shqiptar, në institucionet e pushtetit qendror, 80% ministrit rajonale të jenë punësuar Maqedonës. Dhe ne të kënaqemi se pas kanë 20% shqiptar. Jo. Atë sa janë në një komunë përfaqësuar bashkësitë etnike,
as do të kenë edhe vendet e punës, kuadrët asaj komunës, edhe në institucionet e pushtetit qendror dhe pushtetit lokal. Maqedonët që na kanë dhënë vendin, do të dalin te prisë teknologjike, dhe ato vende do të plotësohen nga shqiptarët. Unë nuk jam dakord që edhe ato t'i lejmë pa i dare. Shteti le të llogarisë paketa sociale një vjet ose dy, derisa ato ta gjejnë veten. Ashtu siç duhet për shembull edhe turqit, atë sa janë përfaqësuar këtu në Tetov, atë ti kem garantuara vendet e punës. Dakord. Domethënë, një ndër e them që është një ndër ligjet. Si do të bëhet kjo? Duke mos hyrë në qeveri dhe duke bërë një krizë politike, do zhvillohet debati në parlament. Kshu vepron gjithë bota. Kishte rastin e Belgjikës që gjatë kohës kishte qeverisë. Edhe pse i ka zgjedhura dhe funksionon. Edhe pse i ka zgjedhura problemet dhe ne synojmë që të arrijmë në atë status të cilin e ka Belgjika, duke përfshirë gjithë popujt të cilët jetojnë atje. Apo. Do thotë, qëllimet tona janë fitojmë zgjedhjet dhe ne jemi në kësaj fitore, jo ti fitojmë partitë politike shqiptare. Ne jemi të interesuar ta fitojmë Nikola Gruevskin dhe VMRO-n dhe Zoran Zaevin dhe LSDM. Është absurde gjithë kjo betejë që bëhet që ja do e fitojmë BDI-n, do e fitojmë PDSH-n. Çfarë? Unë jam interesuar bashkëbisedoj dhe të koordinoj aktivitetet me ata që janë të interesuar ta fitojnë VMRO-n dhe LSDM. Do thënë, për ta përfunduar deri në fund. Dhe në këtë moment, ne do të lëmë zgjidhje. Ose do të jemi të barabartë në mënyrë të plotë shqiptarët dhe maqedonësit, sepse jemi mbi 30% në këtë vend, dhe nuk duhet presim që të na zgjidhin tjerët problemet, se në fund fundit demokracia dhe me këtë ka të bëjë, mbash premtimet që jep para elektoratit. Ose, në qoftë se këto se pranojnë, ne do të japim afate dhe gjithë të deputetët shqiptarë që duhet bashkohen dhe të koordinohen, duhet kenë vetëm një qëllim, që shqiptarët të bëjnë parlamentin e tyre në qoftë se është e nevoja, dhe kjo nuk do të ketë kthim mbrapa, është në deklaratat e mia. Kur më kam pyetur mua pse kur e ka lëshu PDSH-ja parlamentin, duket ishte 2014-ën kur ndodhi ai sherrri atje, dhe kur më kanë drejtuar mikrofonin a bëri mirë që ka lëshu PDSH-ja parlamentin, i kam thënë, shqiptarët kanë shumë shkaqe për ta lëshuar parlamentin. Por shqiptarët nëse e lëshojnë parlamentin, duhet ta lëshojnë gjithë bashku dhe kur mos kthehen këy parlament dhe ta ndërtojnë parlamentin. Kur jemi këtu zoti Sela e përmendët si objektiv unifikimin e faktorit politik shqiptar. Do të jeti përfaqësuar në parlament. Kam përshtypjen se ju jeni dëshmitar i drejtë për drejtë, të mos them ndërkryesorët, i cili ka përjetuar se kjo punë është si tepër e vështirë, sepse një përpjekje, një përçapje juaja për të unifikuar një pjesë të opozitës shqiptare muaj më parë, apo para një viti, dështoi. Përse? Nuk ka dështuar, ndodhi. Për ndodhi? Jo, dhe pa sukses? Ndodhi bashkëpunimi opozitës. Për e të parë në historinë e pluralizmit politik me Qedoni, ke tre subjekte politike që konkurojnë me një koalicion që quhet Alianca për Shqiptarët. Një oponenti juaj do të thoshte dy e gjysma, sepse gjysma ju shkoi te tjetri. Jo, nuk është ashtu. Do ta shihni zgjedhje që në listën e votimit, në numrin që kanë ata të caktuar, nuk do të ketë koalicioni rilindje me BES, po do të jetë vetëm Lëvizja BES. Sepse koalicionet bëhen me një formular në të cilën shkruhet emri i partisë dhe i vendohet një vul dhe bëhet koalicion. Koalicioni që e përdorin rilindje me BES është slogan. Nuk është koalicion dhe është manipulative. Po pak rëndësi ka, ashtu e kanë menduar ato, do të përballen vetë qytetarët ditën e votimit kur do të shohin që në listë nuk ekziston kjo, po ekziston diçka tjetër. Sidoqë tjetë, nuk është që paragjykoj tjerët në veprimet politike. Domethënë, ajo gjysma që thoni ju u tregua se kush e përçaure dhe kanë. Dhe kush pati interes që ta adopsoj Aleancën për Shqiptarët. Aleanca për Shqiptarët është themeluar prej 2015 dhe tani është plotësuar edhe me një subjekt politik që është në unitet. Dhe kjo qartas shihet në qofë se kishte dilema se kush financoj për qarën e RDK, së so shumë e qartë se kush e ka financuar. A i që u përcaktu... Për të leshikuosit tanë kush si pashush? Po, Bilal Kasami, me sa kam dëgjuhun, sa po e bëri takimin me Fadil Zendelin, tha, për mua RDK-ja është RDK-ja Fadil Zendeli. Unë nuk e di tani, Bilal Kasami është antar i RDK-s që pas ka drejtën zgjedh kryetari i RDK-s kush do të jetë, unë se kam atë drejtë. E ka antarësia RDK-s atë drejtë. Dhe gjithë to që thirrën në kuvend qendror. Po të ishte për kuvend qendror rreth 70% të kuvendit qendror të PDSH-s të
nga Kongresi 2011 se kemi ne, si lëvizje për reformë. Po kjo nuk mjep të drejten që unë them që ne jemi dhe të shfrytëzojmë atë vullë. Vazhdoj e proces, deshëm që të bashkojmë për dëshën, përbalemi në Kongres, nuk u bë, ne sot kemi subjektivitetin tonë. Apo, njëtë duesh të ndodhe dhe me këta. Dhe nuk mund thirë është ti që pas ka mandatar të kuvendit qendror në ndërkohë që ka vite tëra që s'ke bë Kongres. Do të thënë, ai që zgjedh delegatin dhe pastaj delegati zgjedh antarin e kuvendit qendror është antarësia dhe baza e partisë që duhet të bëhet një procesi shpallës së Kongresit të partisë. Dhe këtë drejt e ka ta flasë RDK-ja pa dashtyr brenda unë aty. Nuk e ka këtë drejt ta thotë Zjadin Sela ose siç e thot Bilal Kasan. Unë 6 muaj ditë vazhdimisht akuzat dhe pyetjet drejtoheshin te unë se kush është RDK-ja për mua. Kam bërë qendrim korrekt dhe kam thënë që unë nuk jam i interesuar që të kem partner që do të adopsoj, por e du më të fortë. Për tek kësaj. Sepse se nxjerrin nga goja demokracinë. Ndërkohë që demokracia është e drejta e përfaqësimit, dikush do ta japë të drejtën që të përfaqësosh, bëhesh delegat dhe delegohesh në organet më të larta. Apo. Dhe këtë nuk ka drejt ta thotë në një parti tjetër politike, vendos për partin tjetër se kush është për të kësaj, zoti Sela, është fakt se shqiptarët dalin në këto zgjedhje me përgjigj pyetjes, ideja ishte që është e vështirë nga që dështoj. Kjo unë thashë që nuk dështoj, po si do që tjetë, ka edhe një element tjetër. Unë deri dje, dhe sot që po flasim, nuk e kam mandatin që dalë dhe ta bashkoj opozitën. Dhe kjo ka qenë ndër problemet që nuk u bë bashkë opozita, sepse mandati do të merë ditën e zgjedhjeve. Unë prandaj them, në qofë se unë marë mandatin që të marë vota më tepër se gjithë shqiptarë, partit politike shqiptare këtu. Unë marë mandatin për të bashkuar gjithë spektrin politik shqiptar. Në qofë se ndodhë që unë t'jem partia opozitare, në kryesorja, t'jeni të bindur që unë do t'i bashkoj gjithë partit politike opozitare, sepse atër ka mandat që unë ftoj takim edhe privatisht, por edhe publikisht, po që e nevoja. Edhe t'ju shkoj derm-der në mënyrë që oponentët bashkoj, po, pa tjetër, pas një problem. Po për të kësaj... Unë jam rrit nodat burrave dhe për ta kuptu populata. Deri në këtë moment, nga 2014 dhe deri 19 djetor, unë kam qenë fundin e odës. Në 19 djetor, letë ma japin kryet e vendit shqiptarët dhe pastaj e shifni që do të unifikoj gjithë shqiptarët dhe pastaj do të shifni që sa shpejt do të pranohen kushtet tona nga bloku politikë më që domës. Zoti Sela, sepse jemi në rrugë drejtë, jo për gjithë tjetër. Kemi plot shembuj. Si e komentoni faktin e qëndrueshëm se shqiptarët në këto zgjedhje dalin, nuk e teprojnë nëse them të përçar, vetëm për shkak të faktit se në 6 njësi zgjedhore dalin me 5 lista kandidatësh. Nuk janë të rallë ata që thonë se shumë vota do të dalin firo, do të digjen. Do të digjen, dhe. Unë shdere kam thënë, dhe prandaj ka të bëjmë atë që e përmëndë. Kjo nuk ju dhëmbë? Jo, po kjo duhet i dhëmbë Alia Meti dhe Mendu Thaqit. Sepse, në qofë se kërkoni fajtor, sepse sot ka, këtë unë, 4 bloqe ose 5 bloqe politike që konkurojnë në zgjedhje, këtë faj duhet kërkuar të subjektet politike që ishin, dhe që shpresoj që tani nuk do t'jen ata që ishin. Apo, sepse në momentin kur ti privatizon partin, në momentin që nuk e hap partin për qytetarët, në momentin që ti ke marrë drejtën të më përjashtosh mua, dhe vullneti politik i imi dhe veprimtaria im politike nuk mund varet nga individ caktuar. Po për te përse nuk gjetët gjutë për bashkët ju e subjektet e tjera? Cilët? RDK-ja, një pjesë e RDK-s, levizja për reforma. Ja pra, unë e kam dhënë kontributin tim, që mos kemi sot 8 ose 9 bloqe politike, po të kemi 4 ose 5 në njësin e 6 zgjedhore. Apo? Po sot i keni 5? Unë e kam dhënë kontributin tim që të bashkoj edhe dy subjekte tjera politike, edhe ato dyja që janë me mua, blenë e njëta gjë, edhe ato kanë kontribuar që të bashkohen dy subjekte politike. Pse nuk e kam bërë këto tjerat? Po them, ja, po dëshoja me Besën, që të ishin 3 bloqe politike. Apo?
Dhe thot, këtë pyetje duhet ta drejtoni atyre të cilët nuk kanë dhënë sinjale që janë për të bashkuar, po që kanë dhënë sinjale që janë për të përçarë. Dhe në momentin aktual për këtë çështje, nuk duhet akuzuar opozitën jashtë parlamentare. Për këtë duhet akuzohet BDI-a dhe PDSH-ja. Megjithatë, zoti Sela, për hir të vërtetës, ata dy parti që i përmendët ju dalin të pavarura. Si të pavarura? Të pavarura dalin në zgjedhje si subjekte të veçanta. Po tani donë që të bashkohen shqiptarët apo donë që të përçohen? Nëse juve, nëse juve opozitarët, pyetjen e parë drejtuhet që pse su bashkuat. Tani thuhet pse su përçat. Pse nuk u bashkuat ju opozitarët që ditën e zgjedhjeve më 11 dhjetor ti tregonin edhe zoti Tahmeti, edhe zoti Thaçi, ja këta jemi ne që ju mund. Unë jam bashkuar. Vazhdimisht kam qenë për bashkim, kam bërë edhe oferta publike. Një ndër ato oferta ka qenë edhe në televizionin tuaj, më kujtohet vitin e kaluar, kur kam qenë përballë me Bilal Kasamin, publikisht i kam thënë, hajde tani ta nënshkruajmë, sepse unë nuk i kam hyrë politikës për t'i garantuar vetes time funksione publike, sepse i kam, e kam një funksion publik, kam pas, dhe nuk vuaj nga kjo, funksioni publik i imi do t'jetë në të mirë të atyre që përfaqësoj, në qofë se duhet t'jetë. Në qofë se s'është në të mirë të atyre që përfaqësoj dhe që janë shqiptare, të nuk pretendoj të përfaqësoj tjerë, atëherë letë mos jetë, as pak. Do thonë, kjo është ideja se pse e hymë kësaj rrugë. Ose do të jemi të gjithë mesatarisht mirë si popull, ose edhe unë dua të jem si populli. Duhet të kem, nuk dua që të shes dhe dal para popullit them që punët shkojnë mirë sepse më shko kam punët mirë mua. Do thonë, me fjalë tjera, ne si lëvizje për reforma dolën skem politike për të shkrirë karrierën tonë politike në të mirë të njëtë miret për gjithme sepse këshu si shkojnë punët nuk është rregull. Kjo ka qenë baza i desë tonë. Dhe fajtorin për këtë se sot pse ka kaq bloqi politike, duhet kërku ke BDI-a dhe ke PDSH-ja, sepse për këtyre subjekteve dolen subjekte tjera politike. Unë jam përjashtuar nga PDSH-ja, me vendim të kryetarit partisë, nuk e ka drejt, ka drejt të më përjashtoj nga kryesia qendrore, po të drejtën për qenë ku vend qendrore atje ku ishon, ma ka dhenë baza e strugës, nuk ma ka dhenë vendu thaqë. Një nuk e di se si ka ndodhë me unitetin, flasë për këtë pjesën ku kam qenë unë. Unë edhe pas kësaj kam kërkuar përgjithësi, kur është bë kongresi, kam bë thirrje, hajtë ta bëjmë bashkë, por ballemi në kongres. Nesër, në qofë se humë shonë të zjasë dorën dhe thonë vazhdo. Po, vetëm pak, që ta përfundoj, idenë. Dhe unë prandaj fola pak më herë, në qofë se marë mandat, unë do të bashkoj gjithë spektrin politik shqiptar, jo të bëj një parti. Por të bashkoj në qëndrime, në qofë se jemi dytët, do të bashkoj opozitën, nuk mjafton thuash unë jam lideri opozitës. Ke obligim moral që të bashkosh opozitën. Kush është opozitë? Nuk janë veç partitë politike. Opozitarë është edhe ai votusi që e votën, subjekti politik saktuar dhe të nesërme nuk e shef vetën pjesën ekzekutiv. Dhe opozita prej start starton me një mundësi për t'i fitu zgjedhjet e radhës. Do të thotë, unë jam shumë i qartë që jam për të bashkuar. Po kjo do të varet nga epilogu i zgjedhjeve. Në qoftë se mjepët kryet e vendit, si që thash, do të bashkojmë. Dhe këtë nuk bëhet bashkimi vetëm se më shkujtuar dhe ta them vesh një fjalë goja, s'është. Merrni statutin e lëvizjes për reformën PDSH dhe do e shihni që ne jemi për të bashkuar dhe të drejtën për qenë aty e ka gjithë secili. Mandatin e kryetarit të partisë ne kemi kufizuar maksimum 2 mandate. Dhe unë në kulmin e suksesit do duhet largohem dhe t'ja lej vendin një tjetër dhe natyrisht nëse vlerëson kryetari që do të vijë. Mbas meje, që unë duhet jem krau i djathtë, i majtë, apo diku ke 10 shi i parë që ai mendon që duhet jem, do jem. Në qofë se jo, do të vazhdoj punën e ti. Po, kështu thënë, si... Parti politike nuk do kryohen në momentin që partit politike egzistuse do të liberalizohen dhe do të hapën nda shqiptarve, nda intelektualve dhe nda gjithë kujtjere. Po, kështu si po nashkojnë punët, zoti Sela, jemi këto punë dhe ritani, Alia Meti dhe Menduthaci, jemi largë asaj shprejhjes njohur populore tonës, si pas të cilës bashkimi bën fuqin. Për te kësaj, gjithshka mbetet retorik boshe e arritje së pushtetit në përmjet djuvës. Unë me një medium tjetër, u kam bë ofertë publike, gjithë partive politikë... Po ju fajsoj juve. Nuk them që më fajsuat, po ta sqaroj, që për ne s'është retorik boshe, unë kam bërë ofertë publike të gjithë kryetarëve partive politike të cilët garojnë këto zgjedhje, të ulemi sot
ose deri më datë 9, se në 10-in është heshtje parazgjedhore. Apo edhe në 12-in. Të nënshkruajmë, mundet edhe në 12-in, po më e sigurt është kur s'dim çfarë kemi, se në 12-in më dihen rezultatet, apo? Më mirë përpara. Të nënshkruajmë një marrëveshje në të cilën zotohen që ai që fiton zgjedhjet e thirr takimin e liderëve të gjithë partive politike që do të jenë përfaqësuar në parlament dhe gjithë liderët tjerë partive politike zotohen që i përgjigjen kësaj ftesës të nesërmen sa po të mbarojnë zgjedhjet dhe bashkarisht të ndërtojmë strategjinë për bashkë. Pjesën më të madhe i kemi ndërtuar. Si i kemi ndërtuar? Pa, thonë gjithë dhe e bëjmë shqiptare, gjuhën shqipe e zyrtare. Pa, hajtë të bëjmë, mos meremi me prallë. Vendosje konsensuale. A themi gjithë vendosje konsensuale. Ja tani edhe BDI-ja e thotë, shumë mirë që e thotë. Ja dy pika, a i regullum. A jemi gjithë për decentralizim mirë fill të pushtetit. Po, hajtë të bëjmë. Për ndarjen e barabartë të buxhetit. Po, këtu ka një ndryshim. Unë them që buxheti duhet ndahet me prerje lokale. Që 50% e të vëshës të ingel qytetit të Tetovës, që Tetova mos qetësohet nesër se kush zgjidhet kryeministër, po të mvaret gjithçka nga buxheti. Do të thonë, po mos ikim temës, ke kjo tema e forcimit, unë nuk jam për të bëjë një parti politike se godasim mbi demokracinë. Shqiptarët kanë drejt edhe të zgjedhin, po kanë drejt edhe të dënojnë. Kur t'jen një subjekt politik t'ja merë drejtën që a i dënojë, sepse s'ka zgjidhe dhe e votojë shqiptare. Por, për t'pas ura komunikimi ndërmjet subjekteve politike shqiptare duhet ketë. Dhe unë them kështu, nuk është dëshira im se kush do t'jetë nesër në atyres bisedimeve. Po t'jetë për mua, Alia Metis duhet marë asë një votë. Fjala bje, hipotetikisht. Po këtë e vendosin shqiptarë që japin votën. Dhe unë nuk kam drejtë të kontestoj verdiktin e shqiptarëve, qoftë për Alia Metin, qoftë për Mendu Thaçin, qoftë për Bilal Kasamin, ose për dikën tjetër. Dhe ky verdikt i shqiptarëve duhet të reflektoj në takimin e liderve shqiptarë të cilët duhet të bëjnë. Dhe ja, unë edhe njërë po u them. Unë publikisht po ju them. Hajdeni të nëshkruj marveshën, që aji subjekt politik që fiton zgjedhjet nuk hynë qeveri, por i thirë në takim të përbashkët të gjithë partit politike shqiptare që janë pjese, që do jenë pjese parlamentit, dhe nuk hyen qeveri derisa 5 çështje strategjike tonat, vijat e kuqe që do i vendojmë, nuk realizohen. Ndryshe, do të nisim të organizojmë sistemin tonë këtu. Mendoj se për këtë që për cilën angazhoheni ju nuk është vonë, me që të ndëruar, jeni me programin Zigzag, bashkëbiseduës si ynë, është Zoti Zjadin Sela, kryetari i Lëvizjes për Reforma PDSH dhe një nga liderët e Aleancës për Shqiptarët. Zoti Sela, kjo që angazhoheni ju për ndryshim të kushtetutës, për ndryshime të akteve ligjore, nënligjore, tinglon shumë bukur, por pyetja e domosdoshme që shtrohet me këtë rast është si mendoni ta bëni këtë? E keni përmendur marrëveshjen e Ohrit, keni thënë se ajo është e skaduar, në mos gabohen. Por, marrëveshjet e mëdha me garanci edhe ndërkombëtare bëhen, besoj se pajtoheni ju në rastet jashtëzakonshme. Si? E zakonshme ju duket kjo situatë sot? Që prodhoj këtë krizë. Zakonshme ju duket. Dhe ju mendoni se duhet prodhuar edhe një krizë tjetër, edhe një marrëveshje të Strugës apo të Kumanovës, në mënyrë që të kemi... Marrëveshje në parlament, jo të Strugës, Kumanovës, dhe t'i provincializojmë të gjëra. Po ju sa po e thatë se Pala Macedonase nuk ka vullnet për këte? Jo, nuk e thashëm të. Unë thashë që Pala Macedonase do detyrohet që të paranojë këtë vullnet. Di si thoni ju, është gabim konstatimi që thoni që do të prodhojmë edhe një krizë. Sepse shqiptarët jetojnë 25 vite në krizë të vazhdushme. Dhe debati dhe prodhojmë edhe një krizë nuk qëndronë. Më dhenë, subjektet politike shqiptare mundët me politikë, me debat në parlament të arrijen këtë qështë. Sepse janë drejta, nuk po shpikim një sistem i cili se egziston askund në botë. Ka plot shembër. Retre romanët me 0.5% në Zvicër e kanë gjuhën zyrtare të tyre në gjithë shtetë. E kanë në valutën e Zvicrës, ke 4 gjuhë. Italianët janë 7% deri 8%. Francezët janë, nuk kalojnë 18%. Po Macedonia është në Balkan. 65%
65% të gjermanëve nuk ju pengon të ndihen të barabart, me edhe me këtë 0.5% vetëm se janë autoktonët. A ka popull më autokton me Maqedonisë shqiptare? Nuk ka. Po shqiptarët janë të detyruar të bashkëjetojnë me Maqedonas. Ne nuk po shpikim modeli. Aleat për këtë çështje kemi edhe faktorin ndërkombëtar në fundin. Ne ndajmë të njëjtat pikpamje që kanë edhe ata, po pak ndryshe. Faktori ndërkombëtar çfarë thotë? Thotë ju keni drejt, po njëherë ta ruajmë stabilitetin dhe pastaj ta sjellim drejtësinë. Dhe nga 25 vite janë munduar që ta bëjnë këtë gjë. Dhe kjo ka prodhuar vazhdimisht krizën. Ne themi, edhe ne jemi për stabilitet dhe drejtësi, po fillimisht sjellim drejtësinë dhe stabiliteti vjen vetë. Ne në emën të stabilitetit do të bëjmë një krizë përkohshme politike, në mënyrë që pastaj njëherë për gjithmonë të rregullohet. Ne kur themi për buxhet me prerje lokale ose me kriter lokal, po kjo s'është nacionaliste, s'ka të bëjë me shqiptarët, ka të bëjë me gjithë qytetarët që jetojnë në territorin e komunës Strugës ose Tetovës. Sepse në një farë forme, mungesën e investimeve dhe buxhetin, parat nga shteti që mungojnë në Strugë, ose parat që ja kanë marrë Strugës në kohën që jam unë kryetar komune, unë kanë marrë 2 milionë gjysmë euro. Asnjë cent nuk ka sjellë buxheti qendror dhe më kanë marrë 2 milionë gjysmë euro. Po këto janë para dhe rrugët atyre qytetarëve Strugës. Dhe nuk mundi ndajmë në qytet se si cila shtëpi është me shqiptar, cila është me maqedon që t'i bëj infrastrukturë. Po si të arrihet afrim pajtimi ndretnik mes klasave politike, dy klasave? Po ju vete thatë parë, atë parimin e Skënderbeut, bashkimi bën fuqi e gjithë të gjërë. Dhe ne këtë po bëjmë, a bën bashkimi fuqi? Hajtë t'i bashkojmë gjithë partitë politike shqiptare, dhe atër besomëni që do t'lusin që të ulimi në tryezë bisedimësh. Sepse bashkimi i subjekteve politike shqiptare dhe caktimi i prioriteteve dhe vijave të kuqe që do t'i vendojnë shqiptarët, e di çfarë alarmi është? Është alarmi që Maqedonia mund ndahet. Më mirë do të pranohet barabartësia, sepse do të pranohet edhe kjo tjetër. Ne jemi dakord me çdo variant. Po ndarjet në Ballkan zakonisht kushtojnë shtrenjtë. Shtrenjtë na kushton edhe kjo situatë. Çfarë mund ndodhe më të merrë se sa të shohësh një lagje të tërë shqiptarëve të djegur në flamë, në flaka e tyre? Çfarë të merri më i madh mund ndodh të kshej fëmit për lotur me zi kanë shpëtuar kokën dhe fëmi dhe nana të cilët s'po i gjejnë dot fëmit nga i kanë nga gjithë ai tmerr që pa në situatë paqe. Në çfarë shteti jetojmë neve kur forcat policore sillen si terrorist dhe akuzojnë tjerët për terrorizëm, që pa paralajmërim gjuhen me gjithë artilerinë e mundshme në një lagje vetëm e vetëm se janë shqiptarë? Unë pa tjetër duhet me i thënë gjërat ashtu si shduhet. Në qëfar shtetit dhe ndërtoj mardëmërin e fmive tonë, kur forca policore me uniform vrasin njërës të cilët janë me durt lidhur, basi janë dërzuar? A do nëmi tjetojmë në një shtet ku një inspektor policie të ven pistoletën në kokë që të bësh dëshmitari i rejshun si në rastin e Sopotit? Edhe për zënë, edhe për dashurituen dy palë, eh? Dhe kri, po, po, dakor. Unë e përmënda parë divorcin, apo? Ne jemi për të qenë bashkë, s'ka asë një problem. Ama jo, bashkë dhe shfrizojmë të drejten që ne jep dikush vetëm, drejten e sklavit. Jo, jo, 30% e populatës, ke vetëm 4% në Sërbë, në Kosovë, të cilët gëzojnë 300 herë më tepër të drejta se shqiptarët me Maqedoni. Vesh një kufin andanë, i vetëmi shtetë në botë, po themë, i cili nuk ka tabela në gjuhë shqipe me fqinjët, me Kosovën dhe Shqipërinë, në territorët vetë është Maqedonia. Kjo fletë për qasjen refuzuse që cilët kanë ta. E kene Itali, tabelën, sa po të kalosh kufirin, detin, dhe gjithë në bishkrimet i kene Shqipë njërë fillimisht në Itali, në Itali dhe pas tra Itali. Nuk i keni ndryshuar tabelet që qojnë për në qafë thanë? Në Strug, tabelat që qojnë për në qafan, nuk janë në kompetenca dhe pushtetit lokal. Dhe që janë pushtet lokal, fillimisht janë Shqip, pastaj janë Maqedonisht. Dërsa tjerat, rrugët magistrale i ka agjësioni rrugëve. Edhe po i ndrova unë, ma fusin një dënim atë i në gjyqë. Apo, nuk ka drejt që ndërhyka ato gjë. Pyetjen që desha të ashtroj ishte që gjeti kreu në LRPDSH-s, apo le të themi edhe njërin prej krerëve të Aleancës për Shqiptarët të takohet në Bern, në Zvicër, me liderin e LSDM-s
opozitare. Mua personalisht, jo kreju në lërë dhe njëri nga liderët. Që gjedi? Po ju keni shpi mediatike, televizion këtu, apo? Pa. Në qofë se ju më thirë një debat me Zaevin, unë dhe i përgjigjem ati debat. E ka qenë thjesht një debat i organizuar nga Albi Info, që është funksionon atje në Zvicër, dhe më është thënë që du të organizoj një debat me Zoran Zaevin. Unë debateve kur nuk u hik. Jam i gatshëm për ballën debat edhe me këto që u kanë bërë thirrje publike dhe shfryzoi rastin ti thras prap. Ali Ahmetin, Mendu Thaçin, Bilal Kasamin, gjithë në barci që jemi në gjashe edhe kryetar partish, apo? Po edhe tyre debateve nuk i hik, e ftoi publikisht edhe Nikola Gruevski për ballën, edhe Zoran Zaevin. Po thot, nuk ka qenë takim, po ka qenë debat. Formën se si e ka menduar të organizojë debatin organizatori është çështja e tij. Dakor. Por unë shkova për t'ia thënë ca gjëra në sy dhe ja thash. Dhe ai nuk la gjë pa pranuar se ai përdor metoda populiste Zoran Zaev. Gjithë ai pranoi, se i keni pa lajmë që nizot. Po tha duhet të ndryshohet marrëveshja e orit, po duhet të jemi të barabartë të gjithë. Dhe ato pjesë dhe atje ju nuk keni hezituar të shprehni kënaqësinë që së paku tash para zgjedhjeve, po ju citoj tani, nga bloku Macedonas kemi gatishmëri për të zgjidhur këto probleme që i përmendëm deri tani. Vërtet mendoni se apo është keq citim? Ja, është keq citim, sepse tjetër është kur ta marrësh dhe ta shkruash diçka që e thua, dhe tjetër është kur e shpreh. Unë mund të kem thënë që vjen mirë që dëgjoj që nga bloku Macedonas mund të ketë gatishmëri për të diskutuar për këto temë, sepse pastaj pjesa kur nxirret e tërë merr kuptim. Do të thënë është keq interpretim. Unë kur nuk mendoj që bloku Maqedonas do t'i zgjidh problemet e shqiptarëve dhe nuk dua që të më zgjidh më bloku politik Maqedonas problemet. Unë dua t'i arrij, drejtat nuk falen, arrihen me sakrificë, me mund. Ne s'po kërkojmë marrim prej Maqedonëve. Ne kërkojmë t'i japim vetes tonë, t'i japim shqiptarëve të drejta si, po t'i realizojmë ja me duke bashkëbiseduar, duke marrë votën e tyre. Dhe nuk mendoj që Zoran Zaevi do t'i zgjidh problemet e shqiptarëve. Dhe gjithandej jap apel, shqiptarët duhet dalin masovikisht 11 dhjetor të votojnë. Masovikisht. Edhe diaspora duhet vi këtu të votojnë. Se Ali Ahmeti do t'i mbaj larg sepse e din që do i dënohet diaspora. Por, dhe kam thënë tjetrën, shqiptarët duhet votojnë vetëm për parti politike shqiptare. Dhe shqiptarët duhet të dënojnë këtë qeverisje që ka ekzistuar deri tani. Jeni kundër përfaqësimit të pranisë disa shqiptarëve në listat e LSDM-s? Po jam kundër, jam shumë kundër. Unë jam shumë kundër kësaj dhe turp për ato shqiptarë. Unë them dhe kam drejtën morale që them turp për ato shqiptarë. Ali Ahmeti dhe BDI-a jo. E dini pse? BDI-a po përballet me moralin e mbrapsht politik që e kanë ndërtuar këto 14 vite këtu me qytetin. Si e shikoni pranin e... Lutëm, lejo ta mbaroj. Po. Ashtu. BDI-a po përballet me veten. Apo i mëson BDI-a shqiptarët që vota që janë ka interesi ngushtë personal? A kalkulon BDI-a me 8.000, ku di unë, 5.000 administratorë që janë punë dhe që shumëzuar për 3 ose 4 do marrë kaq vota? A e ka heqë komplet ideologjinë dhe idealin? E ka heqë komplet? Doni ju nuk kalkuloni në sruh? Me ato pak jo, punon njës administratë që keni? Jo, ku nuk e kam shifni që ka plot njerës të administratë strukës të cilët i kene të ubimet e BDI dhe gjithandej. Kur nuk jam marrë me këtë qështë? Është e drejta e ati që të vendosë a i si donë vetë. Unë e kam gjetë ati në komunë pa vendim, kam premtuar zgjedhjet 2013 se nuk do të nxjerr asnjë shqiptar prej pune dhe nuk kam nxjerr dhe ato që s'kam pas vendim u kam dhënë. Ai e vlerëson ose se vlerëson ngelet në mentalitetin e tij. E vlerësoni edhe ju faktin se erdhi në krye të strugës si ta mbaroi den. Ancin, si. Si kandidat i Partive Shqiptare me votat e gjithë. Strug ka marrë si kandidat i PDSH-s. Dhe kjo është lej prallat e BDI-s. Unë kam marrë si kandidat i PDSH-s dhe kam fitu BDI-n me tre parti në koalicion. Në balotash. Pritën, jo të sqaroj edhe atë punë. Unë kam fitu në zgjedhjet lokale BDI-n me tre subjekte politike. BDI-a, Demokracia Re dhe Fiat Canovski i Pejt. E kam fitu Fiat Canovski dhe BDI-n në fshatin e Fiat Canovski. Në 2011 në kisha gjisej atje, ku di unë, 10 vota, dhe pastaj fitova 400 e sa vota dhe i fitova ato bashkë. Në raundin e dytë, nuk i fiton zgjedhjet as BDI-a, as LRPDSH-ja dhe as PDSH-ja në strukë.
shqiptar. Në raundin e dytë nuk ka shqiptar i cili do të ndjek urdhër partijak. Dhe kjo u dëshmua edhe 2009, kur ishte në balotazh Fiat Sanofski me Ramiz Mirë, që shqiptarët e votuan. Dhimshëm ndoshta, se votohet një kandidat i tillë. Mund të jetë ky një augur i mirë se mund të ndodh kjo për cilën ju angazhoheni pas 11 vjetore. Biles, unë në çdo moment kam shfrytzuar rastin për të dhënë apel dhe kam thënë, dhe kjo është e vërteta, nuk mbaret kjo nga subjektet politike, se shqiptarët në struk kanë 10 ditë mjaftueshme që në raund dytë, kur të bëhet fjalë për shqiptarë ose Maqedon, të zgjedhin shqiptarin. Kushdo qoftë ai. Dhe kështu do të jetë, në çdo herë. Edhe 2017 tani, edhe 2021-shën e kur do të ketë zgjedhje. Kështu do të jetë. Dhe këto që thonë ne e bëm, ato e bëm, ta vesh duhet marrin merita kot që s'u takojnë. Ju kam fituar dhe do të fitoj përsëri. Po më lejo ta mbaroj den. Po. Moralin politik që ndërtoi BDI-a, që politika që ka vetëm interes, ka prodhuar disa shqiptarë të cilët duke i marrë mësimet e BDI-së, që politika që ka vetëm interes, të shkojë për interes të LSDM. Edmond Ademi dhe Muhamet Zeqiri janë për interes personal atje. Po është e drejta e tyre. Duhet jenë. Së është e drejta e tyre. Secili ka të drejtë të zgjedh, të përzgjedh partinë. Nuk ka drejtë, nuk ka drejtë ai manipuloj me fatin e fëmisë tim. Unë kam drejtë që këtë ta them Ali Ahmeti jo. Më duket se sepse Ali Ahmeti ka prodhu. Ai nuk po e thot po ju këtë që po e thoni, më duket se para Ali Ahmeti, unë kam drejtën ta them, është mendimi im. Ali Ahmeti ka prodhu kuadro të tillë, ka kriju situatë të tillë që shqiptarët zhgënjehen nga politika që ka bërë Ali Ahmeti dhe BDI-a, dhe thonë, me që politika që nga interes, po po realizoj interesin të lesë të mëja, të vëmëroja, ku di unë. Po pse dërsa jo të lërë për dëshëja? Dërsa unë kam drejtë, dëgjo, këto 14 vite në qeveri ka qenë Ali Ahmeti, u mund të kemë kundështar politikë sot me ndu thaqë. Në qovë se duhet të drejtoni gishtin, drejtoni të Ali Ahmeti dhe të BDI-a. Përgjëtsia kërkohet ka i që merë votë. Mund të ketë ke këto 14 vite një 18 muaj fajë me ndu thaqë, dakord. Dhe është përballë për atë. E kam kundërshtar politik, po para pëlqej të flas vërtetën, ashtu siç është. 14 vite BDI-a ka qenë. 14 vite BDI-a i ka bërë parazit shqiptarët. Ju jep rroga dhe u thot rrini shtëpi. Atëherë mos merret me këto tjerë shqiptarë, të cilët prej shkollës tati po veprojnë tani në mënyrë të gabuar. Dhe këtë përgjegjësi duhet ta kërkojnë te Aleu. Ndërsa unë them, jo vot për shqiptare për parti politike Maqedonase, kur të shqofte jo? Leni, janë manipulative deklaratat e Zaevit. Kur thot e i, unë i kam bërë shtabin qajir në dy gju. Në mërë qajiri 100% me shqiptarësht. Dhe ti, duke qua, ti e Shqipe dhe Maqedonisht tabelen, ti e ke fut Maqedonishtën, se Shqipja është ati. Ose kur thot, pak rëndësi kanë qëfar gjuhe flasim, me të flasim në gjuhen që merim me veshtë. Në qëfar gjuhe merë shka vesht një shqiptar dhe një Maqedon? Anglisht. Si merën vesht, shqiptarë din maqedonisht, maqedonës din shqipfolin maqedonisht. Ta janë manipulative dhe mos bjen prej e këti manipulimi shqiptarët. Nesër, Zoran Zaevi, si kur të nga premtoj, ne e këdi unë parajsen këtu, shqiptarët. Po në bas një më djetore, ta i dhe thotë, okej, deri tash luaj, ta tash slujme. Tash si mbaj premtimet, apo? Të presim e të shohim, zotë Sela, le të kalojmë në një qështje tjetër. Anca, për premtimet që duhen mbajtur, për shtetin binacional, për gjuën, për buxhetin, është e subjektet politike shqiptare. Ndërsa, unë mund garantoj nemën të aleancës për shqiptare. Dhe shumë e sqarova çdo detaj se si mendojmë të bëjmë të gjë. Edhe me marveshjet në shkuar, edhe para një më djetorit, dhe për sëri sfidoj publikisht hajta në shkuim këtë marveshje. Besoj se do të ndjekin shtabet e partive oponente dhe besoj se do të mund të kemi ndonjë reagim gjatë ditëve në vazhdim. Ndërsa unë besoj që do të ulemi dhe do të nënshkrujmë këtë marrëveshje. Tu do nisim gjithë problemet. Uroj që kjo të ndodhë sa më parë, zoti Sela. Le të kalojmë këtë 10 minutëshin e fundit të këti bashkëbisedimi me një çështje tjetër e cila mund të ndihmoj pse jo edhe të pengoj këto angazhimet që sa po i thatë ju, fjala është për procesin e integrimit euroatlantik të Maqedonisë dhe sfidat, barierat që e pengojnë këtë. Prapa, uroj të kemi lënë një krizë politike
që arriti kulmin me marrëveshjen politike të Shkupit për Zhinës, me garanci të faktorit ndërkombëtar, dhe i kemi raportet e disfavorshme, do të thosha, të Komisionit Evropian, raportin e PRIBE-s dhe të organizmave të tjerë, vërejtjet jo të bëra njëherë të administratës amerikane për të theluar reformat si kusht për integrimin euroatlantik të vendit. Si e shikoni këtë proces, këtë ngecje, apo strëngecje të procesit të integrimit euroatlantik, për te kësaj që do të thoni se Fajeti ka BDI dhe Ali Ahmeti? Po si ta them ndryshëm, ta zëm të kalojmë nga e dyta. Okej, okay, ja po kalojmë nga jo realja që është. Në qofë se ka pas dikush që më tepër është përcaktuar për antarësim NATO dhe MBE, deklarativisht, është Ali Ahmeti dhe BDI, apo? Biles ka djek, ke muhabeti i djegjes së votave që e thatë parë, vot më e djegur se çdo vot që i shkon BDI-s nuk ka, sepse vota duhet rezultoj me premtimet që jep. Plotson, tani, 2014, në mori 153.000 vota BDI-a. Sa premtime mbajti nga ato që i premtoj 2014 në deri sot, 2016? Asnjë, do të thotë 153.000 vota i doqë. Do thotë, kjo është djegje reale. Asnjë arritje nuk shihni? Asnjë, po të pare na e vendoi antarësimin NATO, se i ndroi prioritetet. Gjua dole shtata, NATO ja dole para. Kështu e deklaroi mbazjedhjet e 2014, si kujtohet, ka arritje, po. Me një mbazjedhje 2014 u bë procesi i montuar, u dha verdikti i monstrës. Shqiptarë që dolën protestuar u dënuan maksimalisht me burgje, u raftën apo rrug, u tërhoqën zvarr. Ndodhi lagja e trimeve. Kto janë arritjet e BDI? Çfarë arritje tjetër? Ja dha fuqin VMRO, Sasha Njallkovi dhe Gordana Jankulovskës, fuqin politike. Në zgjedhje vëmëroj. Fuqin politike, pa votën e Ali Ahmetit, as Gordana do ishte ministre e punëve të brëndshme, as Sasha Jankulovskës do të ishte shefi UDBA-s, dhe nuk do të mund të bënin lagjen e trimën. Kështu funksionojnë gjërat. Ti kthehemi temës. Po pra, temës ti kthehemi. Dhe nga ana tjetër, njeriu që më tepër ka qenë kundër antarësimit NATO është përsëri Ali Ahmeti dhe BDI-a, bashkë me kompaninë e tij Nikola Gruevski dhe këto tjerët, me Musa Xhaferi gjithë. Dini pse? Në qofë se në 2008-ën i vetëmi kush që Maqedonia të bëhet antare e NATO-s ishte emri, tani ka ndryshuar kjo. Në takimin e fundit NATO-s nuk ka ekziston më emri. Maqedonia, NATO është standard, BE-ja është standard, NATO-ja dhe BE-ja janë respektim ligjësh, NATO-ja dhe BE-ja është munges korupcioni. Munges tani, reformash. Munges dhe gjohë? Reformash. Jo, bërë e reformash. Jo munges reformash. Dhe thotë, dhe nga përgjimët që dëgjuam, ne pam që këto gjithçka kanë bërë, duke vendosur gjykatës, duke detyruar, duke legalizuar objekte pa leje përballë ambasadës të Amerikës, vetë Ali Ahmeti, apo? E gjithë këto. E kemi prokurorin speciale që besoj se do. Po pra, edhe unë besoj që do të bëhet. Gjithë këto. Po prandaj zvotojnë këta për dëshmitar të mbrojtur sepse kanë duan truin veten e tyre. Dhe ka një prokurori speciale dhe pastaj si jepen mekanizma asaj. Dhe duke punuar kundër shtetit të së drejtës, duke lulzuar korupcioni me ndihmën e BDI-s dhe Ali Ahmetit dhe funksionarëve tjerë, ti e ke larguar vendin nga integrimi NATO dhe MBE. Pyetja ime ishte çfarë duhet bërë që të arrihet ky objektiv për të cilin kthimi, të gjitha po prandaj, forcat politike është, janë dakord. Përgjigja është kthimi i shtetit të së drejtës. E dyta. Ne kemi propozuar që prokuroria speciale do të jetë pjesë e ndryshimeve kushtetuese dhe të jetë kategori kushtetuese që mos varet nga fati i partive politike. E dyta. E dyta. Respektimi i drejtave të njeriut. Zgjidhja e gjithë proceseve të montuara politike. Pastrimi i institucioneve shtetërore nga krimi dhe kriminalet. Ato të cilët kanë shantazhuar dhe kanë vendosur pistoleta në kokë njerëzve, duhet përfundojnë dhe që ka montuar procese politike. Nuk mjafton vetëm dalin këto shqiptarë pa fajshur nga burgu, por duhet të zënë vendin e tyre ato që u kanë montuar këto procese, nga ministra deri te prokuror thjesht dhe gjykatës hetues. Sfida e radhës. Nuk e kuptova. Sfida e radhës cila duhet jetë për ta bërë realitet këtë. Kush zim, ne kur themi shtet binacional, në të cilën sakt në kushtetu do të jetë që në preambul do të jetë që Maqedonia është shtet i kombit Maqedonas dhe kombit shqiptar, ne në një farë forme garantojmë. Dhe të tjerëve besoj. Dhe duke dhe të tjerëve mund të jetë, po. Jam pakica. Shtet formues të bën forca që ke dhe numri që ke për të stabilizu ose për destabilizu shtetin.
Dy kombe ka Maqedonia, që e ruajnë stabilitetin, që e ndërtojnë paqen, por mund ndërtojnë edhe të kundërtën e paqes. Unë jam për variantin që ndërtojnë paqen. Ti duke garantuar edhe identitetin këtu brenda të popullit Maqedon, dhe duke u bërë Maqedonia shtet binacional, me automatizëm kalon në plan të dytë problemi që Maqedonia ka me Greqinë. Nuk do të kontestohet më dhe nuk do të pengohet nga Greqia çështja e emrit. Si e shikoni këtë çështje ju në Aleancën për Shqiptarët? Çështjen e mos zgjidhjes së emrit. Maqedonia shtet binacional zgjedh edhe çështjen e emrit dhe kontestin që ka Maqedonia me Greqinë. Me automatizëm. Prandaj është brenda. Nuk është te Greqia, është brenda. Prandaj ne duam ta zgjedhim këtu brenda. Mendoni se ka shteg për arritjen e kompromisit? Po cilin e ka, cilin e ka shqetësimin kryesor Greqia që tani s'po e pranon Maqedoninë me emrin Maqedoni? Pretendimet territoriale që nesër këto mund t'i shfaqin ndaj Maqedonisë atje, apo? Po. Që është Greqi. Sepse kanë vetëm shtet nacional. Në momentin që Maqedonia do të jetë shtet dy kombësh, ndërmjet tyre dy kombëve, largohet rreziku i një pretendimi të mbushur territorial. Sigurisht me një emër të ri, ëh. Pse jo? Dhe ose me një identitet të ri. Maqedonasit janë slav. Identitet kthehen në identitet realisht, jo identitet i ri, se i ri është në ky. Por le të ngjele jo Maqedonas antik. Po s'janë Maqedonas antik realisht, ne janë gjithë ato dokumente. Nëse shef regjistrime para 100 vitesh nuk ekzistojnë as pak Maqedon, ka bullgar, ka serb, ka shqiptar, ka grek, ka vleh, po me turq, Maqedon nuk ka këtu. Nuk du të hynë historita, është se ndoshta edhe me minutajin si me regu. Maqedonia, si koncept dhe komp i ri Maqedon, nuk kriju për interesa sërbe, për të arsyetu prezencën e tyre. I përket e drejtat e mërtohet. Nga ana tjetër, po, popujt nuk lindin nga zoti, po krijohen si pasojë rrethanave politike, dhe sot unë nuk kam drejt që t'i them dikujt që ti zguxon të thuash që je apo s'je. A e zgjedh vetë, është. Dakord, zoti Sela, i kthehemi temës që e hapëm me cilën e filluam në çelje këtë bashkëbisedim, zgjedhjeve. Edhe nga Brukseli, edhe nga Washingtoni, kusht për përshpejtimin e procesit të aderimit në strukturat euroatlantike është vënë tani mbajtja e zgjedhjeve të lira, të ndershme, të besueshme, të gjithpranueshme e zgjedhjeve demokratike. Si një politikan që nuk është se jeni në skenën politike prej dje, mendoni se Maqedonia, klasa politike, do të ketë atë takatin politik, do të thoshit ju edhe kombëtar që të organizoj më në fund zgjedhje konform standardeve ndërkombëtare dhe të fitoj më i miri, oferta më e mirë. Cilat janë parashikimet e zotit Sela për këthe? Unë jam deklaruar në lidhe me këto parashikime. Për teleshikuosit që po në ndjekin në minutën e fundit. Unë kam thënë që, para se që palën zgjedhjet, unë kam thënë që zgjedhjen dhjetor, me të njëjtët aktor politik që e krijuan krizën, nuk mund pretendosh që do e zgjedhin krizën. Po ato kanë legitimitetin. Po kanë legitimitetin, po legitimitetin nuk t'jep të drejtën që ti t'jesh i mbrojtur nga drejtësia dhe nga përgjegjësia. Ti shkon sot në zgjedhje me lider politik të cilët duhesh të sot t'jen prapa grillave, me shkelet që i kanë bërë. Dhe ato janë të vetëdijshëm, që këto zgjedhje mbaret fati i tyre dhe i pasurisë tyre. Pyetja ime ishte direkte për ju. Mirë, pra, unë këtu po shkoj. Jemi në minutën e fundit. Unë këtu po shkoj. Do thotë, me njerëz të cilët hynë zgjedhje me instiktin e mbrojtjes personale, pa u shqetësuar fare për popullin. Unë kam hallë se nuk do të jenë as qetë. Nga ana tjetër unë shfrytëzoj rastin të bëj apel që këto zgjedhje me të vërtetë duhet, unë e thashë edhe gjatë emisionit. Pikrisht. Këto zgjedhje duhet të jenë të qeta. Shqiptarët duhet dalin të qetë. Mos frikso, ka nisi freksojnë gjithandej me telefon ju paraqiten aktivistëve ton, ne i paraqesim gjithë këto raste. Por, nga ana tjetër ne do të japim kontributin ton që zgjedhjet të jenë fair dhe demokratike. Nuk do të lejojmë asnjë manipulim, të cilën dikush do ta mundohet që ta bëjë dhe unë shfrytëzoj rastin që bëj apel shqiptarëve. Të dalin 11 dhjetor dhe të votojnë për atë që duan ata. Unë ju bëj thirrje që të votojnë Aleancën për Shqiptarët. Numrin 7 të rrethojnë. Sepse dhe të dalin prej ora 7 mëngjes deri nga ora 2 maksimumi 3 të kenë dalë të gjithë. Në mënyrë që mos
keq përdoren dhe mos vehen në rrezik në kushte nate kërcënimi dhe kështu gjërash. Urojmë që besoj se pajtoheni ju zoti Sela të kemi zgjedhje të lira e të mbara dhe le të fitoj më i miri. Ne për këtë jemi përcaktuar dhe do të japim kontributin ton vazhdimisht. Faleminderit që ishit mysafir në programin Zigzag. Faleminderit për ftesën. Miqtë e nderuar, ndoqët bashkëbisedimin një orësh me liderin e LRPDSH-s nga Koalicioni për Shqiptarët, zotin Ziadin Sela. Unë jam Seladin Xhezairi. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim nesër mbrëma me fillim në ora 20:30 minuta.